Qipa, mi e prindhe ju parashikimin tuaj, po shof alternativën më të mirë të mundshme, po logarisëm nëse gjithçka shkon si që na kërkohet dhe si që duhet, sa kohë do të në marë antarësimi? Po, gjithë pohimet informale flasin që para vitit 2030 as i bëhet fjalë. Dhe normalisht, sot pjesa më maturuar e përshkuesve dhe interpretëve të procesit të ditës sotme janë shprehur se vështirësitë pas sa janë shumë të mëdha dhe skepticizmi mbetet edhe ende në fuqi. Dhe këtu e kam fjalën edhe për skepticizmin e dy vendeve përkatëse që janë në këtë proces përkatësisht vendi jon dhe Maqedonia e Veriut, por edhe opinionet europiane. Në mënyrë specifike opinionet kombëtare të vendeve, të cilat do të jenë pjesë e miratimit të procesit të mëtejshëm. Unë ndaj të njëjtën pikpamje përsa i përket nevojës për rikthimin në një cilësi dhe standarde administratës publike. Dhe ndoshta për këtë opozita duhet të zgjidhë formën e një propozimi më adekuat, që do të thotë të ketë konceptualisht një propozim se si mund të rregullohet raporti midis rikthimit të ekspertizës së emigruar jashtë vendit dhe jo për sulmuar apo për të anatemuar një administratë e cila duket sikur ka profilin më të prafërt politik me shumicën aktuale qeverisëse dhe të mos bëhet diferenca sepse brenda kësaj administrate ekzistojnë kapacitete dhe kontinuitet e ekspertizës. Domethënë ata vazhdojnë të jenë në vendet e tyre për shkak të meritës së tyre profesionale. Në këtë pikpamje rikthimi në mënyrë po themi rotacion i politizimit të administratës mendoj që është i rrezikshëm dhe është po kaq penalizues për cilësinë reale të vendit të administratës publike.